Kreu ishteti Ilir Meta do të qojë në zgjedhje 6 bashki, Durrësin, Vorën, Shkodrën, Lushnjën, Rrogozhinën dhe Dibrën, të cilat kanë mbetur pa një drejtues të zgjedhur me votë 3 qershorit. Aq kollçe kishte gjykata. Se gjykata do thoshe, o ishin kushtetuese, o ishin antikushtetuese. Prej kohësh kemi një situatë absurde, pavarësisht se shumë prej aktorëve mund t'ju interesojë kjo gjendje status quo-je. Sot kanë filluar procedurat për t'i dhënë zgjidhje kësaj situate. Përmes një letre zyrtare të dërguar komisionerit shtetëror të zgjedhjeve, kam kërkuar informacion mbi faktin se kush janë saktësisht ato njësitë të qeverisjes vendore ku kryetarëve të bashkive u ka përfunduar mandati në mënyrë të parakoshme. Për datën e zgjedhjeve të pjesshme, presidenti nuk do të konsultohet me Ramën dhe Bashën. S'ka nevojë të ketë konsultim me askënd. Kush ka dëshirë të regjistrohet, kush ka dëshirë të marrë pjesë, nuk detyroj askënd të hyjë me pahir në zgjedhje. Ilir Meta nuk e pranon publikisht që vendimi për ta quar vendin në zgjedhje të pjesshme në një moment që Partia Demokratike është e përqarë, është një hakmarrje politike ndaj Lulzim Bashës pas deklaratave të shefit të Selisë Blu për përfshirjen e presidentit në protestën e 8 janarit. Këto brindat unë i kam vendosur. Që janë këto struktura paramilitare? Kjo është zgjidhja. Kjo është ardhmja. Ç'më duhet mua Partia Demokratike si mbroj? Asnjë parti s'më duhet mua si mbroj. Kreu i shtetit, dhe pse nuk e mohon dobësinë që ka ndaj ish kryeministri Sali Berisha, nuk i kurseu kritika ndaj organizimit të protestës së 8 janarit. Unë se kam fshehur në njerë që kam i dobësi për doktorin, po me këtë parullë s'jam dakord. Po dole në kryet revolucioni do të adretosh dhe sekund, se revolucioni bën edhe në i gabime për. Ky vendim i presidentit vjen vetëm pak ditë para se gjykata kushtetuese të shqyrtoi dosjen për shkarkimin e Ilir Metës nga posti i kreut të shtetit. Edhe pse Meta është ende i bindur se ai do të kryejë të plotë mandatin e tij 5 vjeçar. Zero çështje për Ilir Metën në gjykatë kushtetuese. Zero. Pavarësisht konfliktit me Ramën, Bashën dhe së fundmi me gjykatën kushtetuese, Ilir Meta nuk do të bëjë hapa pas, përkundrazi, ai njofton se do të vendoset në një pozicion politik më aktiv. Ilir Meta nuk ka ndërmend që për karriken e presidentit të thrasë popullin shqiptar. Jo. Ama për të mbrojtë votën e lirë. Kini me rakë se 30, 40, 50 vitet ashtë me këtu më keni.